Kur ledzove justifikimin e tilda gjonaj dhe pasi ishte denoncuar për pagesat maramëndës të dhomave të hoteleve gjatë shërbimeve ja shtetit, automatikisht më kujtua një nga dekleratat e para, kura ajo u bëj njohur për publikun, me një loj lehtësie të papërbalueshme, me busjeshje të përmbajtur dhe me një sinceritet gati infantil. Ajo shpjegoj se si ishte bërë ministre. Nuk dhja azjë, po shihi asamble në Parti Socialiste në televizor dhe aty pa pritmas dhe gjova kure ministrin të shqipton të emrin tim të kdrejtësia u rëfyja ajo. Të njëjtin shpengim, Naivitet dhe munges për gjejsi e tregoj edhe sot dy vite pas i shkroja të deklarat. A akuzua se si kishtë paguar net hoteli Maramondese në Bruxelles, Londër, Paris, Rom, Madja dhe Prishtin, por u përgjigj se në Itali nuk kishtë e qëndruar një, por dy ditë, Pra ndaj shuma si pas netve duhej të pjestohej. Ajo akuzua se si kishtë paguar dhoma edhe në bichmimet normalit të këtyre mjediseve me pesyje, por u përgjigj sa ty pas kështë qënë e detyruar të qëndronte prej organizatorve. A akuzua se vend qëndrimit e saj, që në zonat më të shtrejnëta të kryeqëndrave evropiane, aty ku zakonisht strehojnë milionerët apo ujët të showbizit, por u përgjigjë se vendet i përcakton të stafi dhe jo ministria. E pastaj, si kur këto justifikime bisht nuese të mos mjaftonin. Ministra drejtësi skaloj edhe në argumente qesharake, pretendoj se i kishtë rastisur edhe të odhëton të me tren, si kur pas kështë lindur për business class, e pas ka rastisur që të kthehet nga jashtë edhe brënda ditës, pra se atë natë nga ka kursuar 700 euro të tjera, shkurt se ajo penalizohet duke i fshehur publikut edhe këto sakrifica. E të lagjoni zjodhit të mbronte me mënyrën që përdori të gjitha ta që zihen në faj. Ti kërkon të dirë se pse i kushtoja i shtërënit të shtrati një nate. Ajo ta kthen se po e sulmon si grua në politik. Ti këmgull, sepse çmimet janë edhe më të kripura se vetë netet dhe bazike të këtyre hoteleve me pesyje. Ajo bën viktimën duke thënë se ndihet e poshtëruar si nën. Ti insiston të dish pa përgjegjshmërinë e këtij luksi të shfrenuar. Ajo ankohet se po e baltosin si bashkëshorte. Pra, nëse botimi i faturave të netëve të saj të shtrenjta ishin thjesht akuza. Reagimi i ministres këtë ditë të diel mund të konsiderohet pa frikë si lapsusi freudian e pranimi të fajit Tashmë të gjitha da që ndihën dhe revoltuar, që i përmendin rames në ramës në rritet sociale kilometrat e munguara, ndihëmën sociale të padhon apo i lachet, që mund të kishin zëmëndësuar qarqafe e mëndafsh të zonjes gjonaj, tani e kanë provën e abuzimit o saj. Dhe me kajqë kjo historin bjullet, natyrisht, për të hapur një tjetër, për të ngritur një pyetje, si është mundru që një politikan e lartë të tregohet ka që dhe mendje si ka mundësi që ajo nuk ka menduar as pak për impactin publik, për shokun që mund të shkaktonte për talin atyre q që u kanë kumtuar se ne jemi këtu vetëm si shërbëtor tuaj. Si mund të rrezikoj të gjithë karrierën në saj, duke u sjellë si ato çupëlinat e Instagramit që paguajnë dhoma me jacuzzi në tarac vetëm për të postuar një foto. Në fakt, dëshira për luks, tentimi për të jetuar mbi mundësinë që të jep një pagë ndershme nuk është vetëm një mekat i politikanëve të rilindjes. Ajo është një yshtje për pjesën më të madhe të të ngjashëm vetë kudo në botë. Në këtë sistem ku jetojmë, ndjenja e barazisë dhe empatia për të kuptuar ata që nuk kanë, janë skrupuj drejtë zhdukjes. Por ama ndryshimi me demokracitë reale, sa do të deformuar a qofshin ato, është se politikanët u ruhen këtyre sjelljeve, ndofta jo për moral, por se mendojnë për imazhin e tyre. Bëjnë llogarinë se do duan të, të paraqiten sërish para zgjedhësve. Nuk riskojnë që për një plesh të art të djegin një organin e karrierës së tyre. Ata që identifikohen me vese të tilla, vaniteti dalin nga politika. Vetëm në muajt e fundit kemi disa raste në disa qeveri evropiane. Po në Shqipëri, pse Tilda Gjonaj e mbron me krenari me katin në poshtë çerçafeve të saj të mendafsh? Pse nuk ka droi ta bëj dhe aq më pak të ndihet fajtore për këtë. E këtu dalim të krahasimi i bërë më lartë me njënga deklaratët e saj të pare si ministre. Ajo si kurse e të vetë e morja të post pa e pyetur dhe pa e konsultuar askus, pa bërë një karirë politike, pa paracitur një platform dhe pa konkuruar me askënd. Ajo u katapultua aty thjesht se pati simpatia di Rama. Thjesht si një dit u dhe heqësit, ju shkrept të ngrinte në dëtyr, pa përfilur as partin që fitoj zjedhjet, as rrethin më të gjërë të opinionit publik. Pra nda e tila gjona i ndryshen nga shdo politikan i ngritur me spatullat e veta, është fare pandjesme për ata që mëndojnë në qindra mirat të tjerë për të. Ajo ka mësuar një gjë, nuk ka rëndësi të jesh simpatike apo e përbuzur nga publiku, thelpsore është se që mendon për ty shefi. Dhe në këtë kuptim, ajo bën mirë, por sa koj që ka mundësi që ta shioj dhuratën që i kanë bërë, e të vazhdoj të zjedhë hotelet që do le të udhëtoj në business class, le të shijoj një botë çuditërash, sepse në thelb sakrifica po vetëm që mund të tregoj nuk ka asnjë vlerë. Ajo mund t'i dëshmoj ato, por sërish mund t'i ndodh ashtu si shumë ish kolegëve të saj që një ditë papritur të dëgjojnë nga ekrani sërish emrin e saj. Këtë radhë për të kuptuar se nuk i pëlqen më shefit, prandaj është shkarkuar.